Mirë, jemi përsëri së bashku. Kam në këtë çast në një lidhje direkte Blerim Gashin. Gashit, përshëndes. Për pak çaste do na bashkohet edhe Teuta Rusta, sekretare e përgjithshme e Partisë Socialdemokrate. Regjia, kur të jetë gati, zonja Rusta, më njoftonin në mënyrë që të bashkohet bisedës me ne. Gashi, fillimisht do doja ta nisja me deklaratën e Kurtit, pastaj do i marrim me radhë deklaratën e Ramës, dje të Vučić, sot i cili duket se është njësoj në mendim me Kurtin, është kundër përfshirjes së Ramës në gjithë këtë situatë. Por nuk di sa e konsideron ti aktrim ose jo deklaratën e Vučić, se e kam pak a shumë një ide se çfarë do thuash, po fillimisht Kurti. Fola me Borrell, jam dakord për zgjedhjet parakoshme, të ketë fushat të drejtë tha ai dhe Ramat kujdeset më shumë për shqiptarët e Luginës Preshevës, të bëjë një draft për atë dhe jo për dhe jo të kujdeset kaq shumë për serbët e Mitrovicës, ishte pak a shumë një përmbledhje, po ti më thuaj pastaj cilat ishin ato pikat kryesore që konsideron nga kjo dalje e Kurtit sot. 24 orë para takimit që ka me Ramën nesër në fakt. Po, nuk besoj që do të miremi shumë atë që ka deklaron apo që ka thotë zoti Vučić në këtë relacion, pasi që ajo është edhe shkaktari edhe shkaku i jo vetëm trazirave, dhunës, edhe gjitha saj që ka ndodhë në veri, në përmjet bandave të ditë organizuara kriminale atje, dhe njësive para politike që fatkesisht nga establishmenti i kaluar janë regjistruar si parti politike që janë më shumë si paravan edhe si mburoj për krimin e që është lista sërbe. Por kjo gjithsesi, ky reagim i zotit Kurti, së paku unë e konsideroj të vonuar, nuk di pse është dashur të pres kaq shumë ditë që të reagoj në një veprim të kotë. Është e pa kuptimt që zoti, po që se zoti Rama do të propozonte një draft statut i cili do të ishte në përputhshmëri me kërkesat sërbe, atër jo në përputhje me kërkesat sërbe, Serbia do ta refuzonte, po të njëjtën do ta bëjë edhe bën edhe Kosova. Pra andaj nuk luhet kështu, nuk prodhohet kështu dhe nuk ndihmohet as Elati, as miku, e në këtë rast as vllau, siç është kosovari, Kosova dhe zoti Kurti në politikë bërje në këto momente të negocimit të vështirë me një armik shekullor si kurse Serbia dhe leadershipi tyre politik. Pra ndaj po, besoj që kjo është reagim i vonuar, por reagim mjaft i qëlluar, pasi që nevoja për të afirmuar të drejta... Ku është të qëlluar këtë reagim? Sepse kemi diskriminim masiv të shqiptarëve në Serbi, kemi genocid, kemi shkelje të drejtave të njerëzit në mënyrë administrative, të ditur, të raportuar edhe nga OSB-a dhe plot të organizma tjera Amnesty International për shqiptarët në Luginë, të Preshevës, Bujanosit në Medveç, dhe mos përfasim, kem pas, do thot edhe situatë tragjike, do thot situatë krejt të keqe, ku jam burgosur edhe drejtori teatrit, apo drejtori kinemas në Preshevë, pra arsyetë se ka prezentuar dy filma në gjuhën shqipe. Po, do flasim për të në vijim, se në fakt ishte lajm të hetë rënda i atij ndalimi. Po lutem, ti bashkohet pak bisedës edhe zonja Teuta Rusta, se e kam në këto çaste. Zonja Rusta, faleminderit për kohën tuaj sot. Faleminderit. Për para se të vijoj bisedën me Gashin, dua një koment tuajnë të parim për komentet e Kurtit sot, deklaratën e ti, lidhur me asociacionin e propozuar nga Rama, apo mbi gjitha edhe ides që të mendon të pak më shumë për shqiptarët e Luginës? Tashi, është gjëja ironike, me folë për shqiptarët e Luginës, vetëm në momente krizash, ndërsa kur ishte koha që të paraqitej ndonjë projekt politik, ku të ngriteshin të drejtat e tyre, ne si Parti Socialdemokrate, besoj e dini, kemi qëndruar për kufizim të kufive, ripërcaktim të kufive, për shkak se kemi menduar se ajo do ta zgjidhë përfundimisht edhe konfliktin në veri, për cilin, si që duket, politikanët andej kufirit dhe këndej janë të interesuar të mbajnë disi gjallësht, të mënë përputhje me profilin e tyre populist, mirë po edhe shqiptarët e Luginës të përmendën në termat e prosperitetit, e mirëqenjes, e jo vetëm si kërcnim ndaj Serbisë edhe si kërcnim për kursitet për serbët në Kosovë. Do me thonë, është pak e pa drejtë edhe mënyra si po trajtohet propozimi i Ramës, tash, që ta kemi qartë, ne mendojmë që asociacioni nuk duhet bëhet. Mirë po në kuadër të që ka pëndodhë në Kosovë,
refuzimit që po i bëhet Romës edhe Shqipërisë, e ka një ngjyrim problematik për shkak se po thuhet se disi po i përshtatet kërkesave të Serbisë. Tani, na u ka bërë neve edhe këtu Bashkimi Evropian, një siç po dominon, domethënë diskursi dominon në Kosovë, cili ti prim parti janë pushtet, është që Bashkimi Evropian disi po bën më pak presion ndaj Serbisë dhe disi Bashkimi Evropian është këtu për interesat e saj dhe Bashkimi Evropian po i për Pra po ngrihet kjo idea, po thua. Njëjta thjet e Roma, i na ish bashkuar këti bargoni të gjatë të interesave të vendeve të huaja për kundër Kosovës e kështu me radhë. Kjo polarizimi s'ka ishëm, është duke sjellur vetëm konflikte në Kosovë dhe në ndërkohë që Kurti, në ato kushtet e veta, cilat natyrisht që përfshihen dita ditës më shumë, prap i përmendi ato vetëm për të thëmë, për na gjithë e dim që i gjithë historik ku i levizis vetëvendosje, është historik i pshirjes së kushteve para prake, do më thënë, jo negociata vetëvendosje, po negociata, jo negociata pa kushte, pastaj hiqen ato kushte, pastaj 6 kushte, 2, 7 kushte, 10 kushte, kështu me ratë, pra kjo është një profil politik që është e rëndësishme që ka thotë, Po jo çka bëj. Ja vetëm një moment, se e kuptova gjithë sensin logjik të asaj që ju that. Gashi, populist, ironik apo i drejt për drejt 24 orë përpara se ndoshta doja thotë dënësy Ramës ato që tha. Nuk besoj që duhet të jetë populist, do thotë zoti Kurti. Tash kur del edhe kur të shkatron politikisht zoti Kurti edhe mund dalin që paracaktuar si populist, por besoj që kjo është fakt i ditur që nuk është, sa do që ka dëshirë cila do parti politike kundërshtare zotit Kurti dhe vetëvendosjes këtë rast, ta përcaktuar si populizm. Do thotë, kjo është e para, ndërsa përse përket refuzimit të zotit Kurti ndaj propozimit të zotit Rama, unë e thashtë edhe mere, të shoh parimor, sepse nuk pritet gjë e mirë nga vetë deklarimi zotit Rama e cili thotë zotin Vuçi që kam vlla, është miku im, duhet ta mirë kuptojmë Serbin për mos sankcione. Pra ndaj motivi që qëndron mbrapa është i mjaftueshëm për të krijuar dyshime që nuk ka dasha mirësi, por ka dasha keqësi, dhe natyrisht edhe elementi i këtij që mund quhet panevojshmëri e zotit Roma të kyçet edhe të faktorizohet apo ta luan patronazhistin e Kosovës në relacion me regionin dhe me Serbinë. E kanë vlerësuar pozitivisht, tha Rama, se s'po e citoj tekstualisht, po kjo ishte ideja që europianët e kanë vlerësuar draftin. Po i Rama dhe mund të thotë, po shif, është ai ka vlerësuar dhe pozitivisht, nuk di që më shumë se sa që është evidente, tash mund t'ja vlerësojnë pozitivisht, po pra po është nul për nga rëndësia, sepse nuk vendosë zoti Rama, vendosin organet shtetënore të Republikës së Kosovës, në çfarë do qovë procesi teknik, si që është edhe baza ligjore e po atja situacioni, dhe marveshjes në orë dhe Bruxelles. Pra dhe nuk është kompetencë zotit Rama dhe nuk bën mirë të përzijet në kësi gjëra, para sa të regulojë, dhe pra ndaj është këtu është edhe kjo ironia mjaftë të qëlluar e zotit Kurti, para sa të bezdiset për zërin e Kosovës i cili tani ka mënyrë demokratike të zgjedhur për fasusit e ti, tani dhe më parë, po dhe në talbën mund t'i ketë, të bezdiset për zërin jetim, pa mundësin e afirmimit të zërit të drejtave të njeriu të shqiptarve në Preshev, Medveç dhe Bujavnoc, dhe të propozoj një stimulim tutje, një mekanizm tutje të po këti afirmimi dhe respektimi drejtave të njeriu shqiptarve në Lugin dhe në Preshev, pasi ata s'kan ombrell, ta quajnë kështu, si kur që mund tjetë ndoj autonomia, apo ndoj asociacioni tyre, apo ndoj pavarësi kështu në vendimarje për të respektuar dhe për t'i përmbushur nevojat dhe kërkesat e po komunitetit shqiptar atje. Pra ndaj edhe ky reagim. Kjo është krejt e logjikshme. Esho, zonjën Rusta e cila gjatë gjithë kohës ka habi për ato që ju thoni, po se kuptojnë në cilën pjesë ndoshta nuk pajtohet. Po, sepse, Adin, kisha pas qef me trajtu pak më ndryshe këtë qështje, përshka këse, po du me diskutu qka ka prodhu
krejt ky proces. Ky proces, një gjithë duhet me u pajtu të gjithë, ka prodhu tensione. Nëse ma herët, qeverit e kaluara nuk të kam prodhu paqet përhershme, kjo qeveri ka prodhu konflikt të përhershme. Pra, deri më tani, çfarë kam prodhuar nga marrëveshja e Ohrit e tutje, po dhe ma herët, janë disa konflikte absolutisht të evitueshme. Pra, na e kemi situatë në Kosovë ku konflikti ka qenë i evitueshëm. Ku e solli konfliktin? Më falni, zonja Rusta, ku e solli konfliktin Kurti, kur siç i takon me të drejtë, zhvilloi zgjedhje, ku mori konfirmimin, afirmimin e Escobarit që i pranoi këto zgjedhje, tha po, bëjni zgjedhjet, bëri zgjedhje, i fituan ata që i fituan sepse vetë u tërhoq pala tjetër, nuk votuan, është okay, sepse zgjedhjet dhe ligji është, sigurisht dhe një vot këtë më tepër, zgjedhjet. Ja ta mbaroj, të lutem, se e kemi kohën në dispozicion, do flasim gjëra gjatë. Ideja është, një shtet ligjor, flet me Amerikën, bie dakord edhe për shkak problematikave që ka me Serbinë, Amerika thot bëj zgjedhjet, bëhen zgjedhjet, 200 vota, 200 vota, mjaftuan që ai të fitonte dhe zgjidhej kryetar bashkiese. Nuk votuan të tjerët, është okay, e drejta e tyre, voton s'voton, nuk mund të detyrosh. U zgjodhën kryetar bashkie, më fal, kur zgjidhesh kryetar bashkie do shkosh të punosh në bashkisë, nga shtëpia nuk besoj që punon. Kryetari i bashkisë duhet të ketë kontakt dhe të takohet me qytetarët gjithmonë. Pastaj se nuk të lejojnë të futesh në godin, se vinë banda kriminale të pengojnë, se ty do duhet të mbrohesh me ushtrije të tjerë. A mund të gjente një zgjidhje tjetër? Ndoshta po, dhe këtu ju mund të jepni alternativën tuaj, po se kuptoj ku thoni ju që është qeveri konfliktuale, në cilat pika? Pari, është gabim i madh, edhe është gabim elementar me u trajtu veriu i Kosovës sikur se cila komunë, sikur se cila pjesë. Ne e dim sikur se cila pjesë e Kosovës. Ne e dim që në veri, nuk kemi sovranitet të shtrirë në kuptimin e plot fjalës. Ne e dim dhe prandaj e kemi një proces të dialogut, apo jo? Ai procesi dialogut nuk pëndot për Graçanicën. Ai procesi dialogut nuk pëndot për Prishtinën. Ai procesi dialogut pëndot për me gjithë zgjidhje për atë pjesë të teritorit. Fatkeqësisht, këtu ka puna ku, kjo është ironia çështjes, që ata e trajtojnë me ju, tuti, atje, kemi shkuar në zgjedhjet zakonshme, atje, sërbët atje, kryetarët e komunave kanë dhënë ndërheqje si pjesë e një procesi që lidhej me targat, që lidhej me një procedurë të tërë e cila ata nuk i përfaçonte më. Pra, nuk është e drejtë të thuash që kemi kryetar me 300 vota që do ta qeverisim komunën, madje edhe kryeministri. Po pse çfarë bëhet kur ti të merrte me zor, hajde merrni pjesë, hajde votoni? Jo, atje, ne jemi me një proces të dialogut, dhe zgjidhja do duhet të vinte nga procesi dialogut. Problemi po pra, po, Amerika i tha bëj në atë periudhë zgjedhjet, nuk i tha prit dialogun, flasësh me Vučić, bini dakord. Po, vetëm se Amerika pasaj, po, nëse jemi duke diskutuar të çështën e Amerikës, atëherë Amerika nuk tha, shko në godina, sepse legaliteti nuk është vetëm, formalisht ta është ai objekti komunës. Më fal, po ai është kryetar i komunës. Ku punon kryetari i komunës? Ku punon? Nuk është kryetari i komunës, është kryetari i dhëmshëm i komunës me 3%. Me 3% një kryetari i dhëmshëm. Dosh të padol. Ata qytetarë atje është gabim i konsideru vetëm sikur të instrumentalizum. A keni qartë? Është gabim i po njerëz në këtë formë. Po, Gashi? Pse, jo, s'ka problem. Jo, e kuptoj që s'ke koment, për po thoje pse, se të pash 2-3 herë duke buzëqeshur, ndaj edhe të pyeta. Ja, një moment, Rusta, vetëm një moment, se e nisi fjallën Gashi dhe s'dua të ndërpres, të lutem, vetëm një moment, po. Gashi. Në qoftë se procesi zgjedhor ka qenë i njohur nga Bashkia Ndërkombëtare dhe organizuar nga Komisioni Qendror Zgjedhor, me kërkesën dhe ndimesën edhe të policisë e Kosovës për t'i ruajtur integritetin dhe mos intimidimin dhe prishjen e procesit votues në veri, edhe në qose mbrapa ati ta ashtu quajtur i bojkotim të sërve, e që në faktor sabotim dhe interferim, intimidim i aty në banorve, që s'po mërin kur qysh mu bo qytetarët emancipuar të lirë për të votuar, sepse kjo është gjendja faktike, në që se kjo provohet në veshët, zoti Kurti që ka bërë dhuna, atër është naracion i njejt me Vučićin, dhe naracion i njejt, ministën sërbe,
edhe pasat kriminale, të cikat pëtoj, po dhunohemi nga policia Kosovës, po dhunohemi nga Albin Kurti, sepse po na i donon të drejtat. Kuraj në fakt ka organizuar zhedje, atë që ka pas mundur të bëj, dhe atë që duhet bëj zhedje. Po zbulen shumica grekve në i marë në zhedje lokale, bashkijake, ku që ka pojët Ministrë Rana, sepse ka përkutuar, apo kanë qenë të sabotuar autoritetet greke, për ka pishu demokrasi lokale në i marë. Edhe kjo nuk është tungë që i nësitare, por është përmeqëm me dhukë nga Serbia, për i kontimë të sabotimi procesit Greqë ka përdu është që gjithë Serbët, me dalimet e tyre, konfliktet e tyre të bëjba... Klasim e rrani, klasim e rrani që kuptojme, ju lutëm, se jeni dhe të dy në Skype, se tishtë në studio mund edhe të fisit e të një të nkodhe dhe dëgjoheshit, po nga që jeni në Skype, në dëprisni gjithë kosë njëri tjetëri. Une dëgjova, ka pa një fjali, jo, më dëgjo pa, gashe, se ka pa një fjali të zonjës Rusta, ndërreshta, kur tha, ishte kjo qeveri që ullë për dialogun, ishte kjo qeveri që e pranoj dialogun, dhe tani është kjo qeveri që po e vendos pak në pikpytjet ma dhe dialogun, dhe kjo është ajo që ka mërzitur në dërkomtarët, nëse e kuptova qartë, Rusta. Paka shumë kështo, edhe pse ka pëtua të themës që kur ti e me një proces dialogut, edhe paralelisht me vepru ndryshe, është një diskrepancë që len me nën kuptu që kur ti është duke i bërë disa hapa të parashikushën konflikteve të brendshme për me e kliju një situatë e cila është konflikt i menagjueshëm, i cilja është të tonë që në fond të ditët të realizohet asociacionin, ne e kemi quaj të tension të asociacion, ku a i në me përgjithsin për krimin e kësaj situatë. Është i momenti ideal, a i me e realizu asociacionin pa marë përgjithsin për ta. Po, Gashi, e kuptohem, se ta bëra paka shumë përmbledhin, e tha edhe vetë zonja Rusta, më thuaj, të cila pik ndalesh, ose nuk mendon njësoj, ose ti po i kthej paka shumë përgjigje me herët se unë të dëgjova me vëmendje, kur the po përpiqen të gjithë të thonë Albin Kurti po na dhunon të drejtat, Albin Kurti po bën këtë, Albin Kurti po bën atë, po çfarë është duke bërë realisht Albin Kurti? Jo, nuk po përpiqen të gjithë, po përpiqet Vučići, Serbia, organet e shërbimeve sekrete serbe dhe luftra speciale hibride ruse nëpërmjet satelitave të tyre dhe parës së tyre të japun drejt edhe politikanëve të ndryshëm, ato kanë mri me bo me Gjerman, me Frances, kanë mri në Amerikë, në Fransë, s'po mri në mi ble do parti që i kanë të fjatë kësë votuar. Edhe media të cilatë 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 apo policia kriminale sërbe. Po janë të trajnuar në konga ka prejnivore dhe këtë pasë. Dhe janë njësi demokratike. Të instrumentatë të banda të kriminale. Gjërë shua me që të neve, një Gjëslavina është rituar të shkëtit. Po janë të se banda të kriminale sërbe. Mirë, se është e pa mundur të gjojnë i të dyja. Me qënë se je duke folur pikërisht për Serbin në këto momente dhe banda dhe gjithë shka tjetër, do ndikim i material në këto qaste se qëfar ka thënë Aleksandar Vučić tekstualisht për propozimin e kryeministit Rama, ku duket se dhe aji është kundër këtij drafti. E gjojmë bashkë. Prezidenti Serbis Aleksandar Vučić thot se kryeministri Shqipëris Edi Rama nuk ka të drejt për të propozuar drafte për zgjidhjen e situatës në veri të Kosovës. Në një intervist për median serbe, Vučić ka deklaruar se respekton kryeministrin e Shqipëris, por ai nuk mund të bëhet pjesë e një organi që jep propozime përsa ko nuk është pjesë e ekipit menaxhues. Me sa di unë, Edi Rama nuk është antar i ekipit drejtues serb. As kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili duket se dëshiron të bëhet pjesë e atij ekipi, pasi edhe ai ka diçka të shkruar, por nuk ka të drejtë ta ketë të shkruar. Një javë më parë, kryeministri i Shqipërisë deklaroi se kishte propozuar një draft për zgjidhjen e situatës në veri të Kosovës. Dokumenti, të cilin kryeministri Rama nuk e bëri publik, i është dorëzuar kancelarit gjerman dhe presidentit të Francës. Rama tha se dokumenti është hartuar nga ekspert të pavarur dhe njohës të mirë të marrëdhënieve ndërkombëtare në Bruksel dhe Washington.
Burime diplomatike në Bruxelles deklaruan se dokumenti i kryeministrit shqiptar ishte një tekst serioz. Ok, ky ka qenë reagimi i Vučić, edhe ai duket se është kundër draftit të kryeministrit Edi Rama. Gashi fillimisht një koment dhe më pas do marr edhe komentin e Teutës. Po. Nuk prakthe, nuk i takon. Regjia do ma ngrini pak audion e Gashit, të e dëgjoj shumë pak. Po. Nuk është me vend, është mjaftë keqe dhe plotësisht e panevojshme nevoja patologjike e Zotit Rama për ta luajtur ndërmjetësin mes Kosovës së Serbisë, kur këtu ka të zgjedhur, edhe Kosova i ka organet e saj, edhe kapacitetet e saj të ballavaçohet, siç po duket, mjaft mirë dhe suksesshëm me procesin negociator dhe me Serbinë. Po nuk kërkua diçka, ndojherë është edhe më mirë të ndalësh. Si nga dhaq vlezër duket atë? Duhet parë fajtorin gjithsesi të Zoti Rama, do thotë nuk mund ta rregullosh shtëpinë e vëllaut, pasi ka të lashe me qinjet. Nuk ma kupton dhe pytjen. E kisha ironike, e kisha ironike pytjen. E kisha për Ramën dhe Vučićin, nuk që nga ndaj që vlezër më duket. Po, nuk besoj që kjo është diçka në politikë dhe në këtë nivel politikë bërjes, nuk besoj që gjithçka është e rastishme. Do thotë, Zoti Rama ka treguar që ka marrëdhënie mjaft të mira, serioze të afërta, deri te vllazërore me Zotin Vučić. Dhe kjo nuk është për të çuditur që ka pasur edhe koordinime, por pastaj është bërë farsë. Nga çfarë ka frikë Vučić që mund të përmbajë drafti i Ramës, që është kaq kundër i prerë, madje del edhe publikisht ta thotë të gjë? Po jo, më nuk besoj që ka frikë, është vetëm e ka parë që në ky ballon provues i Zotit Rama për të provuar diçka të kotë, siç dul tani, nuk ka dhezur, nuk ka pas asgjë të dobishme nga kjo, dhe prandaj është rrekur nga kjo, e gjithë kjo. Prandaj është edhe situata siç është tani, e që është një situatë krejt e kotë dhe pa dobishme, jo vetëm për draft statutin e dorëzuar nga ekspertët, kinte ekspertët e pavarur që janë anonim dhe sekret. Do të nuk besoj, nuk mendoj që i ban dobi, sjell dobi këtij procesi negociatorin. Se ka parë ende draftin? Këtë të Zotit Rama? Po nuk besoj që, nuk mendoj që ka pa, nuk më thot dyshimi, apo që të ndërtoj konspiracione si zonja Rusta, që ka par këtë, ka par atë, du ta bëj këtë, sepse planifikoj ta bëjnë atë. Me ajo shka shifët nga deklarime, e të papesushme që ka kurti në shkëtë. Ja, ja të digjojmë zonja Rusta, se i përmënde e emrin nga shkë. Kështo, janë dy njëra me po, edhe dy diskutime që pëndodhin në raport me propozimin e Romës, cëllin na nuk e kemi po. I pari është që a ka drejt me ndërhy Shqipria, në këtë rast kryeministri Shqipris, me propozimet të tila. Ne mendojmë që absolutisht asë një problem nuk është, nga kush dhe që vjen një propozim që zgjidh qështje, se propozimi është sugjerim, këshill, etjer, nuk është obligues, do me thonë. Kështu që na e kundështojmë, e refuzojmë këtë debatin që mundohet me e qitë këtë Shqiprinë si ndërhyrëse, si patronizuese, etjer. Ndërhyrje Shqiprinë, këshildhën e Shqiprinë, dhima Shqiprinë janë me të një seonë. Asë problem nuk është me këtë gjë. Problemi që ndronë, shumë shkurt, të lutem, po. Po, të me të gjenë një model, e cili e bën asociacionin e akomoduet, po sot e na e shohim që kjo është e pa mund, shakse, jo sepse asociacion në një potenciali do të ishte problem, po problemi është që ti ki efekt, pas vidhën, edhe në momentin në të pas gjithë shumë me Serbinë, edhe po një të nko po këshyrë me e ndërtu një strukturë caktume e cila vetëm sa ushtë qenë këtë konflikt. Pra, ne mendojmë që asociacioni nuk zgjidh asgjë, por e përjetëson në kontekstin tonë aktual politik, përjetëson konfliktin, në ndërkohë që këto propozime ne vërtet nuk e kemi parë, kështu që është tjetër gjë, tu ashtë nuk pëmpelqem propozimi Ramës, e tjetër gjë është tu ashtë nuk ka drejt, ma dje dhe nëse është propozimi më i mirë në botë. Kjo është problematike edhe
kallëzon për një farë inferioritetje. E fundit, kam një pyetje për të dy, ju lutem, vetëm do më jepni fjalën që do më jepni nga i përgjigje shumë shkurt se nuk kemi më minuta, po pyetja e fundit është, çfarë mendoni personalisht ju se ndodh nesër pas takimit të Rama Vučić, Gashi dhe më pas e mbyll me Teutën, po? Nuk besoj që do të ndodhë diçka jashtëzakonshme, shpresoj që do ta kuptoj përfundimisht që rrugët e Ballkanit të hapur kanë qenë të mbyllura që nga fillimi kur është propozuar si ide e zotit Vučić dhe zotit Rama më pastaj. Shpresoj që zoti Rama do të përfundojë së luajturi patronin e gjithë shqiptarëve në region, pasi ajo edhe nuk i kërkohet. Dhe shpresoj që zoti Rama nuk do të sabotoj procesin e Berlinit dhe integrimin e gjithë mbarshëm kundrejt edhe kërkesave konkrete të zoti Scholz edhe zotit Macron përsa i përket Ballkanit edhe rrugës Ballkanit, e që është vetëm procesi Berlinit e jo Ballkani hapur duke qenë i mbyllur ndaj Kosovës, Bosnjës dhe të tjerëve që kanë dyshime ndaj këtij Ballkani të hapur. Nuk mund të ketë Ballkan të hapur kur ka një çështje të këtillë të Serbisë ndaj Kosovës dhe nuk mund të mbyllim syt, sado që zoti Rama do të kishte dëshirë të mbyllim syt. E përmendi Kurti sot apo Ballkan, a? Po, jo, është Serbia se bota serbe. Nuk mund të mbyllim syt. Kjo është gjendje faktike, para fakteve dhe zotrat e shtin. Prandaj nuk mund të mbyllim syt që ka tendencë të i dukshme të hegemonisë serbe edhe nëpërmjet ekonomisë, financave, dhe mbizotrimit të regionit në përmjet kamuflimit me emrin Ballkani hapur e që faktikisht është bota sërbe. Dhe është e dhimshme për mua personalisht, po nuk besoj që nuk është edhe për shumicën dërmuse të qytetarëve të Republikës Kosovës, që diçka e tillë të ecë përpara pa Kosovë, sepse këtu kemi bënë edhe me një dinitet qoftë edhe simbolik, edhe një respektim të rendit, edhe një barabarësi në çasje në integrimin e gjithmarshëm të Ballkanit, po dhe integrimin e Ballkanit dhe kësaj pjese të Evropës në strukturat evropiane dhe euroatlantike. Prandaj nuk i ndihmon gjë dhe kjo është vetëm një oportunitet për të bërë fotografi aty kur do të takohen. Okej. Oportunitet për të bërë fotografi, për të treguar që jemi mirë. Se kuptoj tani këtë oportunitetin e të bërit fotografi. Është gjë për të bërë, thua, është takim që ishte vendosur më përpara dhe nuk kanë si shpëtojnë të dyja palët, kjo është ideja. Po, Teuta, është kjo një mundësi e mirë që Kurti dhe Rama të kenë një tjetër fotografi bashkë? Në është ta veç në tjetër fotografi, se si shduke cilës është këta prej fillimet e kam po një anë i tjetër, në mëjë me pol me kompetencë pak matë madhe për kryeministrin e Kosovës. Këtë vetëm pak ma të përkushtum për shqiptarin edhe shqiptarin e që është me konë shqiptarin dashëm. Mrena kësaja i gjithmonë e shea kryeministrin Roman këtë rast, për cilin ndo kryeministr të Shqipërisë që dhe të ishte si konkurus ndaj platformës ose ides ti të madhe, e cila realizohet vetëm për mes qenurit Kurtin politik, dhe me thone ka shumë të lëtë me fatin e vetë krejt këtë proces, nuk shod naj par... është gjelos, thua, do tjetë vetë lider i kësaj. Nuk shod naj... Fatë këtë cështë po, fatë këtë cështë po. Kjo një par... Traktarë është që nuk më të janë krejt këtë platforma me u përdojë që njerës me jetu... Mirë, se jemi drejt fundit edhe pavarësisht se... Kishte disa herë ndërprerje të Skype-it me Teutën, ishte mjaftë e këndshme në bisedë edhe për të pasur opinionet të ndryshme gjithmonë, Gashi, është mirë që t'jen të dy palët e mendimit, se edhe Rama kur mbajti fjallën në 32 vjetorin e themelimit Partisë Socialiste, kur dha mesajin për Kosovën, tha, atje, tha, nuk është shpritur shumë mirë drafti, tha, ka mendimet ndryshme, po ka ardhur koha t'i jepet fund lojës luftrash, kjo ishte një nga fjallit. Ta shojmë nëse do t'ja thot nesër Kurtit këta, po interesant do jetë takimi të dyve. Të falenderoj shumë ty. Po, përse që... Aha, po, përfundohet, lutem. Nacisë, përfundohet edhe me juve dhe me zonjën Rusta, kjo është edhe sharmi demokrasisë dhe naturisht edhe është e shëndeshme për të përgatësinë opinionet e kundërta,
dhe letë, si më thënë, letë mbizotroj arsyeja dhe logjika e shnosh në të bërit politikë edhe qoftë edhe në përmjet komentimit edhe shpresë opinione. E rëndësishme, e rëndësishme është arrije zgjidhja më e mirë për Kosovën, ne, se debate pa dyshim që është mirë të ketë, opinionet ndryshme është mirë të ketë, po në fund të ditës të gjithë palët të arrin atë nga ku Kosova fiton më shumë ose fiton atë që i takon, se fiton më shumë është çuditshme të thuash, po fiton atë që i takon. Po, po të uta po, mund të mbyllësh fjallën. Ne kohën të japim, po kam problem, kam përshime se ke probleme me Skype-im, po. Ok, është pa mundur, është pa mundur, ka probleme me Skype-in të uta. Të uta, të falenderoj shumë, Gashit, falenderoj shumë, ka përshime do jemi prapë në biseda të tjera edhe në basat i takimit të ditës së nesër me ndoshta pse jo të Ramës dhe Kurtit. Faleminderit, ishte kënaqësi.